Ajo është. Mos e ki merak, do ta marrësh vesh reagimin e Kejsit. Do ta shoh. Do ta marrësh vesh reagimin e Kejsit. Fola, bile shyqyr që fola i natë, po ma ndjete zemra i natë fara. Unë këtu them, për të gjithë them, për të gjithë them, një më pak. Se në qoftë se ti ke ardhur vlla, të bësh dev këtu ja, e, në qoftë se ke ardhur ti për të bërë dev është punë tjetër. Unë kam ardhur për një qëllim, e kupton? Bravo. Po. Por me rujt fytyrën gjithmonë. Qëllimi është me fitu, por me rujt fytyrën. Jam ndarë unë na gruaja, na fëmija, fakti që erdha këtu, më ndau. I gara dhe, se dhe nam. Burrë pa lidhje. S'ka lidhje më larg. Është larg burrnia, me, do të thonë me, me ken ky përfaqësues i burrnisë. Ti nuk e të ke iden sa ti se ke iden kur e bëre atë, unë nuk u preka, nuk jam prekur se ti bëre loj me atë. Ti më bëre loj mua. Unë u preka se ti loze me një fenomen që unë jam i përfshirë në atë lloj fenomeni. Vetëm kur rri me yllin i E kupton? S'është mendimi im, është mendimi im apo s'është, është punë për mua. Kur rri me yllin i pëlqen këtu, Andrea. S'të intereson se s'ke fytyrë, je pa fytyrë dhe pikë. Je pa fytyrë, pa moral. Në momentin që sjell familjen për loj, je njëjtë si kur dikush të lozi me shëndetin. I tillë je. Mendimi jot fare. Sheja bravo, e mbështet. Isha unë valla, ti ça do një? Jo, jo, jo. Mos O, nuk përzi, o, është ça të familja e them unë tina. të dy. Ky bën çka O vlla, në don. momentin që mua më thot, Po, në momentin që mua më thot për A ke përmend, a ke sjell këtu, Dhe patjetër në se ka momentin drejtë. që bie një fenomen Të gjithë ne këtu kemi të drejtë. Ne po më vjen ka keq arsyeja, po më vjen ka keq shumë. Fatkeqësisht, Po më vjen ka shumë keq mua arsyeja. më duhet ta Po ky ka zgjedh familje, ka dashur vetë me përdor. Ku është problemi Jo me ti? mua. Qysh me ty? Jo me mua. Po ti e ra Jo me pre, mua. ti e ra pre. Ore jo, unë nuk bie pre E, se e po. bëri ore. Nuk E, bie, po, e bie ke- pre që një i tillë, Po. për shembull 40 vjeç burr, akoma më bukur me kupolën e bukur të artistlikut, Kismet. përdor situata kaq delikate. Se ky ndoshta don me përdor vet, ashtu don vet, është Artisti. familja e vet. Edhe ky me përgjegjësinë mbi të. S'kemi na drejt më Ke të përzi drejtë, të këtë kërkoj pjesë. Artist deri diku, se mos pedit me do baladën me serenatën është pak është pak të më marrë Jo, jo, parasysh. është mënyrë Të më marrë parasysh se ka 20 vjet, 21 vjet në treg. A ashtu. Besoj ka dallim, a di që ka dallim serenata dhe balada. Vazhdo. Besoj a din dallimin. Mos u gjështi do, por me të tu gjështi do valla për sikletë. Jo, po jam siklet. O valla, je siklet. Si si, mund të diku dy këngë. Turp. Cila këngë tu dediku? Turp duhet kesh. Më vjen keq. Më fal, a gjen veten ajo kënga? Nuk jam E gjen veten ajo kënga që po të pyes? A e gjen veten ajo kënga? Mos u skuq o valla, fol tamam. A e gjen veten? E gjen veten, e? Plako, po E gjen veten. Për ndjekje nuk jam A e gjen veten? A e gjen veten ajo kënga? E gjen veten, po ajo? E ndjesi Vllai, detyrim mos e gjen as edhe i lloj përgjigje. E gjen veten, e? Oh, po më vika keq, po më vika keq qoftë kjo arsyeja, po më vika shumë keq. Në qoftë ky mëkati. Flirti me kështu që ka, po më vika shumë keq. Që në 2025 ti ke këto mendime. Po më vika shumë keq. Kopje të shëmtuar nga dikush. A shumë e shëmtuar të burë, edhe nuk është kërkun valla. Nuk është kërkun fare. Nuk është kërkun, je shumë larg. Ke lidhje ti s'ke as intuitë asgjë. Vllai, ai e solli nga Kanadaja, ku thash nga Zelanda Re, thash çfarë do na sjell, a din? Çfarë do na sjell nga Zelanda Re, po me ne 6 vjet. Po jo valla se s'ka lidhje ky me atë, ai ishte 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 lidh pra. UFO. UFO. Ça lidhje ka me këta ky kot. Pra e kupton logjikën, pra jashtë ato fol ndërkohë dhe këtu ne po diskutojmë, se ndërkohë është krejtësisht diçka. Luiz Kuçi, Sa Boletini edhe Qemal Stafa. Hajde, hajde. Se ne o Big Boss, ne për gjithë secilin prej nesh, për gjithë secilin prej nesh e kemi nga jas nën mëngë, o Big Boss, nga një informacion që dim me godit. Por po ta kesh vure yllin, po ta kesh vure yllin, vetëm diçka e kam thonë, mos më detyro të të përmend një emër dhe e kam unë gjë, nuk ka fol më fare më mugy. As si gjë, vetëm një emër do të përmendi dhe ti do më thuash Po, do të kur ta lutem, do mos e zemra, vazhdoj kom thonë, historinë, a ej. kupton? Yllin, Kur ta vetëm do një shpirt, emër. Po, Imagjino kur ta për ty do pastaj si zemra, është, si kom është. Imagjino si është për ty, a Po kupton? ti don me mxit mu me një debat me ty, po të kom thon kur u kam dush përmend ata. Kur u kam informacion për yllin, vetëm për një emër, zemra, për një qefi emër edhe do them unë dhe do mbyllet situata, le mu Thuje, për e ki drejtën për me e, thuje. Mu po m'vika keq diçka. Shite. Ja se kam, e thash Thuje. si fenomen, e thash si diçka. Po thuje, So. po jo se s'është e vërtet. Nuk është e vërtet. Ti ke po gjeti Po qite. Jo, qite, qite. Qite emrin. Nuk mund Po vika keq për Big Bastën, që e gje ka kongë, e gje ka vetëm të ajo kongë. Le Big Bastën, yllin e përmene. Po i ke burra i rron për portale, E, po, pra, e po. thon portalet kështu, ta them dhe unë kështu, rron për portale, vlla, rron për lajm, kot Po, pa pra, po, lidhje. është e Kur ki vërtetë. mëre problemin ti me të, Jo, s'e kuptoj. Që Çdo jo, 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 po masi po kapesh ti me mu kur po je me të. Gjithë secili njeri ka drejtën e vet me bë çka don, naç për portale. A, është e Ku vërtet. ty Ti t'hin pusho. dëshira me fol për Ti këtë sen. pusho. Po bje shëmtuar. Sa? Ky fol për një sen tjetër që ka familjen e vet, ti s'ki drejt mu Prona përzi. private. Në Shqipëri. Ha. I ky që quhet Fredrik Noçi, unë ma kanë marrë pronën private këta që pretendojnë marrë në fuqi. Ma kanë futur 7501 midis Tiranës. O, Kur ka fitu tana gjyqet, edhe apelin, e ka fut. Ai, ai, bufi. e kuptova. E do do marr Do prapë. më thonë pjëdhim ka që ky ka përdor familjen e vet. Dhimet me familja juve, lëne familjen e tina. Është short të gazë. O ylli, Ej, Po, se si më dëm. familjen e Thjesht tina. të klasifikoj si robi Merreni i me ulët. vete, me I familjet ulët, e zero. juve, le këta. Thjesht bëj Ky e klasifikimin ka tim si familjen e robi vet, i ulët. vetëm ka të me përdor. Zero. S'intereson ty më merë me familjen e tina. Më Kismet. shumë turp se sa tru. Kismet. E morën vesh kismet. Po vika keq arsyeja Big Basta. Arrin e e e Më shumë turp se sa tru. Se la, e puthi se puthi. Po. Unë po më Po. Të tjerët janë bo me pare me pronat e të të vujshët. Që i bëm gjitha me Na kanë pas midis Tiranës, pronën, na kanë marrë. Edhe kështu që do i largohemi, do të bëhet. Ma që fitum të na gjyqet, të na gjyqet. E di ku? Të të këto zyma. Për kështu kjo si ti. Të ku ka qenë Partia Social Demokrate mrapa, komplet ajo, një, a kanë 900, a? Të rruga Fortuzit, mrapa. Po, janë të fiks. Për, të programi Zeqari. Te fillimi i rrugës aty. Programi Zeqari, atëherë na kanë marrë pronën. Kur e fitova gjyqet tana, apelin e tana, shkova me marrë letrën, ish gruaja e një ministrit të, o, tho që, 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 i gomshe, 7500. Atë ka knaq një të të Midis Tiranës. E thode, thonë drejtën, thonë, më ka knaq me të ongër, me thonë, që ti e di, më, gatime, gjona, qa, punëtore. Po notën, thotë, as, Unë jam me qira, jam pa shtëpi në Shkodër edhe edhe këtu në Tiranë, jam pa strehë, rri me qira. Se s'ke drejt marrësh pronën tënde. Po. Edhe Alisa po ashtu. Me tek karshi Shqipëria sot ka pronën. Po aty ku që është, është i, i njerëzve saj. Po nëse. Ja pa pronën, a kupton dy vetë në Tiranë, këtu i marrin pronat, që aty prej ka kanë ardhur. Njerëzit. A Allah ja baf zoti ata që i kanë marrë se korrupsioni S'ka as noteri blerje as se. Urdhë? Po sën, do se sën, që që, ja, si jam thonë ti gjatë, me thonë këti, firma kishte thonë, se unë se kam bërë atë punë për me më dhënë pronën. A dhe më kam bërë se aty punu mirë, në rregull, ai po ardhi dita me më pyet çfarë është kjo, i thonë është ne jemi. Se leta. Qa bëhet? Vend. E ju diskutoni, e puthi, se puthi, lëmbron bashtu, se nuk ardhi atë fat për fat mirë për çfarë. Ja. Çfarë hollë shkon ndonjë. Po marr po, halli, halli nuk ngjasi thonë. Ky nuk është halli jon. Halli i Fatmirës e tjerë tjerë, halli i Lojës. E unë Sa hallet detyrum tona i me kena? vazhdu me knu, me unë artist, po me fitu bukën me knu, jo me Po, me mor, pas po. pronën teme, me pa me bë një për me, për me fut atë me qira. Me bë filma. më merë. A kuptoj ku si si- pse çfarë piramide shko ky vend. Po e shef ne po flej gjumë, se Do marr prapa i tash, do marr se me ka bën mata dhe që ka bë këtë punë. Ja, unë jam shumë. Qyri, inshallah jemi grip, nuk Edhe ndodhi thje, se këtu ka dhe më keq. Po jam o do për mos e për kri këtë ditë. E di më, e di Do ta historinë. themi gjysmërit. E di historinë. Shiko, kur të pjetë ajo këmba. Nuk më mpirë. Ma morën atë para 4 vjet si thash, ik mos e mojtën këta ata ka kanë pisa ka kanë. Gjithë mua si gjë, mu më pijet, jo më më pijet. Më pijet, po s'kam qa pijesh, e u smura. Të probleme ke ti Big Basta me pronat? Si ke? ha? Ja s'kan problem. Ne ne ishim Si ka e se? ne ishim Bën shqiptarë, shqiptar. këta që ishin dum babën i lanë tan këtu. Mi bojnë porat. Të dum babës. VKF-ën. Qala Hyqymeti. Ne që ishim pellaz, do të me ikë në për pjesë tjera të Pellazgjisë. Do na vi, do na vi. Do na vi deri këne Big Bossës. Deri këne Big Bossës kongën, a do bash mëkatin, a do bash viktimën. E a tha ke flirtu me mu, tha. Më bane serenata, e kupton? Ka na dëshpërimi vlla, më thot mua, je i dëshpëruar. Nuk e zë gjumi 3 orë da. Dëshpërimi i lojës që shikon që ka humbur lojë. Nuk e zë gjumi veç. Krijon atë situatë të Si, si me abo me këtë? Ah, okej. Norki, love you. A? Të shumë. E man, atë ka lejec. Po kështu, i kanë bus tjetëri. Më që ditëm. Vaj. Pak i joti. Dakor, nës... Po s'është s'është problematik, thjesht thjesht ka Pak i joti shumë pak por. Ë? Shumë pak all i joti është. I kush? Ça? Të me bën viktimizimin këtë gjë. S'kuptova. Me të bën viktimizimin për shembull për diçka. Ha? Si më kama, të diun. Po, po. Alisa më ka pru ultimatum këtë që nuk rrima me ty. Kush ka fajin? Mhm. Janë dy vetë gjithmonë në një martesë, një, një familje janë dy vetë. Po është diçka e vërtetë. Bashkuar. Po është diçka e vërtetë. Diçka mbaron ndoshta ajo, ç'do të Po, po është diçka e vërtetë. Nëse është këtu më thon drejtën ka marr pak nga Alba që më nuk. Ai ai nuk nuk. E thash, a okay, po më doli e bona kastile, po sa kupton është. Plumi plumi i fuqishëm. Po, po me det për ty. Me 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 ajo mund të jetë plum me me kry. Ishte ishte tjetër, e nuk thash jo, ashtu më Alba. E bani budallik, po marr shembull nga ato budalliqet, e të del domethënë kështu dhe e bëre kastile, bëre sikur Sigur e ke menduar. Unë e bëj dhe i qëndroj. Për po. masat unë nuk mund ta parashikoj asnjëherë. Po atë gjë që e bëj. Vetëm kaq kisha, Andrej. Okej, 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 Andrej. Pa. Kështu që mos e zë me emrin tim diçka tjetër. Okej, okej, u pajtove Limi? U pajtove? Çka ke ti, kena muhabetet tona. Ah, okej, jo thash për këtu, me thjesht me di çfarë ku jena, ku jena, domethënë që ta dim a je dashur Alimit apo jo, di në këtë aspekt e kish për ne pikë. Që ta dim si drejtohem, apo nëse ka dallim. Ata më u puth, po puth. S'më doli ëndra, mos më del javën tjetër, ëndra prajmin tjetër. Që do hynte një që hyri një gocë këtu, e gjatë, brune, flok gjatë. Ha, edhe... Me, me kam, ti më Jo, me gjithë mend e kam, filtrimin edhe mu duk sikur... Po më jo, më doli ëndra që u ndan këta. Me, me, me Sepse limi u hodh asaj, kjo qante. Po sa ishte ëndra e gjatë? Më doli ëndra. Ha, 15 sekonda, ma ke thënë, e mbaj mend. Më esni me ëndra që po mos ka hyrë ajo, dhe s'dim gjone. He, e sa gjemë. Ka hyrë në trurin e limit, po. Mos, mos ka kenë Fatmia Përçani. Dhe më donë.